Kemi hyrë të nderuar dëgjues në hapësirën tonë sportive, të cilën e ndajmë si çdo mëngjes me kolegun Dritan Lundra. Mirëmëngjes Dritan. Mirëmëngjes. Ehm um, Napoli Cagliari. Napoli nuk di të ndalet. Fiton një tjetër ndeshje me rezultat të thellë 3-0, por sigurisht që nuk ka fest pikërisht për shkak të asaj që ndodhi në finalen e Kupës Italisë. Ai është plagosur shumë mm. -hmm. rënd, badje sipas buletinit të mjekëve sot në mëngjes, uh, që është plagosur, është në koma momentin e parë pas një operacioni u mendua që është e kaloi gjendjen, por si pasojë e shpërndarjes së ciflave të plumbit në mushkëri dhe kalimit në shtyllë kurrizore, gjendja ti është përkeqësuar më një herë, bën tjetër ndërhyrje, por shumë pak shpresë japin mjekët. Pikërisht për të arsye, korrët e tifozëve të Napolit, të gjithë Çiros, Çiro Esposito mm. qoftë ai që është plagosur, jemi me ty. Pra, nuk ishte bukurinë ndeshja, pra, pasi që ndodhi e, ishte ishte parashikuar që të vit të ngrihej kupa në San Paolo, në stadiumin e Napolit, pas Uh, për të gjitha ata që kanë pasur, për të gjitha ata që kanë pasur mm mundësi të qenë për të që në Rom, por gjithçka është shtyrë zbehur, nga ajo që kanë ndodhur. Jan pikërisht ngjarje të tilla që që tregojnë uh, se sa se sa delikate është qështja e menagjimit të një klubi futboli. E kanë rritur, dhe... janë plësisht dakord të, të bëjnë ligjin anglesë të futbolit. Ma more nga goja, këtë doja të... Jo, realisht, realisht këtë doja të të se vetëm ashtu mund të luftohet me masat të egra, të ashpra dhe pa kompromis. Në kryshe futbolit degeneron, si që ka degeneruar në Angli në vitet e dhjetë. Pikrish kjo është përderi sa anglesët e gjithën ilacin, përderi sa germanët e kanë gjithër ilacin, sepse

ultrasa apo huliganët janë gati prapë të Në Mm -hmm. Në të natyrë ata kanë frikë. Atëherë këto gjëra duhen këtë lloj masash duhen marrë në kampionatin italian. Dhe un kam përshtypjen që nuk duhet vones, madje nuk duhet duhet para të paraprihen ngjarjeve të tilla kaq të kopshme, me qëllim që, që futbolli të jetë dhe vetëm të jetë thjesht Jatë dhe frikat, vetëm zbavitje se, dhe kënaqësi. Nëse nëse ndodhin gjëra të tilla me frikat të të shkosh në stadium, të shkosh në stadium. Bile ekspertiza angleze duhet të përhapet me shpejtësi në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian me qëllim që rastet të tilla realisht i përkasin skaluarës. Për shpresojmë që do mm. ndodhe një gjë e tillë për të mirën e futbollit mm. për shtuar edhe spektaklin. E, duke qenë se jemi në Itali e drejtan, për teksa kësaj ngjarje vërtet e rëndë, befasoi fitoria e Sassuolos në fushën në fushën e Firences. Po të ishim në realitetin shqiptar të, e të tonim e shiti ose ja do. Ja, e dëgjova në gjitha ato që lëvizja për por nuk është vetë kisha në një dëshirë të madhe për të parë ndeshjen e Fiorentina. Sa solo e... të gjithë tonë namë pe shiti 3-0 për Fiorentinë. Ku 4-3, tha njëri do e kthej, do bëj 2-1 se shkoeficienti i lart pra secili secili kishte <laughs> nga interesi i Më i qetë ishte njëri që kishte vënë 7 plus Ndeshje tha e dia tha që do dilë 7 plus. <laughs> pra të kishte sh... nga të gjitha <laughs> anët. Okay. Megjithatë ajo ishte më interesante ishte prania e Pepito Rossi, i cili <laughs> kthehet në fushë po kthehet edhe me gol, ndërkohë që Berardi i Sassuolo shkon tre gola mm -hmm. dhe janë dy sinjale për trajnerin Prandelli, të i cili edhe pak ta të, të dy ka shumë vështirë për zgjidhjen për sulmin. Ëh, mm -hmm. sepse janë immobile që shnuosin më i mirë, ka presion për të marrë Lukatonin, ka presion për të marrë Pacinin, Berardi është, është Kasano që i kërkojnë, është Destro i Romës, pra ka një numër të madh lojtarësh. Me Ma të paktën e rëndësishme është që ka, pastaj zgjedhën e bën janë, e bën profesori. Okej, okay, në Angli tërhoqi vëmendjen jo aq shumë fitoria e Manchesterit ndaj Hull City, sepse është një ndeshje që normalisht <coughs> duhet fitonte, por dy elemente tërhoqën vëmendjen. E para ishte fakti që zbulohet një talent i ri, pra një Adnan Januzaj i ri, që quhet Wilson, shënon dy gola dhe nuk është akoma 18 vjeç. Pikërisht kjo ishte gjemë e bukur e kësaj ndeshje, e cila nuk është se kishte ndonjë interes shumë të madh, pasi është java e parafundit, ishte ndeshje mm. për pambetur e kampionatit anglez, luhet java e fundit javën pasardhse. Mm -hmm. City ka sot ndeshjen e jetës për me Aston Villa, nëse fiton sot me Aston Villa, Manchester City është kampion i Anglisë, angles, sepse javën e fundit nuk besoj të bëj be hapin fals. Dhe Wilson ishte një futbollist vërtet mjaft, mjaft i talentuar dhe kishte dëshirë ta shikoje. Shumë i shpejtë ishte gjithmonë aty ku ishte topi, shënon dy gole, më pas shënon Van Persie, golin e Por ajo që bëjmë më tepër për shtypje për Wilson, i cili në vërtetë një zbulim ishte e, heqja e tutave nga Trenieri, Ryan Gees. Jo, çim fillim unë i thash sot kam ide idenjë do luaj Gigsi. E kam mbar të gjitha ndeshjet ka qenë me kostum, dhe ishte vesh me tutha, mm -hmm. sepse kishë shumë kollaj të tuta, dhe 20 e. minuta stadiumi Steno Vision për e, Ryan Gees i cili rikthehet në fushën e lojës si futbollist dhe për herë të parë trajner futbollist. Mm -hmm. Një emër i jashtëzakonshëm, një emër legjende e futbollit anglez, një emër i, i identifikuar me Manchester United dhe vazhdon në gjurmët e George Bestit, në gjurmët e Bobby Charltonit, në gjurmët e e, e shumë yjeve të tjerë që janë janë shndruar në bandiera, në flamuj të janë shndruar në flamuj të këtyre skuadrave, pra që së do marrim Tek Manchester United Për mënda të emra Që është dhe kemi Itali, kemi Francesco Totin Apo Paolo Maldini, tek, tek Milani, Milani Franco Baresi, Franco Balesin, Milani. tek Milani Praja futbolistët, cilët Pamërsisht kërkesave të më dhajë E kanë lidur jetën e tyre me një klub futbolit Dhe aty, ja përshë mund marim dhe me që më më mëra rasti Javier Zanetin, i cili Absolute vendosin në moshën 21 vjeqë, me 1112 mi të në qindë e dëmë dhe ndeshët dhe luajtura, vetëm rëngikës rëngik rëngik shumë. Absolutisht. <laughs> dhe janë... Pra edhe janë dhe këta dhe flamur të këtyre skuadën, mm -hmm. <laughs> ma dhe Zaneti deklaroj euh, kardur momentin, nuk kam se qëfar të imarë futbolit, pas e im ka dhe njërë zakoni shumë, por do vëgjemë vazhdoj të jem mm -hmm. përsri për jetë të kinderi, duke qenë drejtues në, në, në stafin e, e, Dhe dhe vështirë, thë të mësoj me kostume kolare, por nëse nuk është nevojshme, e nevojshme do dalë edhe me tuta. Nuk e di drejtan. Ëh e... Për ata që në ndjekin, doja një opinionin të ndë për këtë fakt, fole me superlativa për Wilson, ke folur me superlativa për 2-3 lojtarë të Liverpoolit, pra duke cikur një breziri i artë po i afrohet kampionatit anglesë futbolit, diçka që ata e kanë patur në zdo 10 vjeqarë, apo 15 vjeqarë në djeri një klasë të caktuar ëjesh, por duke cikur realisht po vjen një plejade artë. Mua më kujtohet, Franco, ajo që po përndonë në kampionatit me anglesë,

më kujtoj Gjermaninë para 5-6 vjetëve ku pati një bum lojtarësh, të cilët u dolën kampion me shpresat e Gjermanisë kampion bote mm -hmm. dhe të gjithu implementuan më pas në ekipin kombëtar në, në përfaqësuesën e Gjermanisë. Ë, uh, un ka bler kur uh, Southamptonin mm -hmm. dhe ka dy-tre futbollistë të cilët janë vetëm nga 18 vjeç, janë shkëlqyer. Dy sulmues e Liverpulit nuk kanë nevojë më për koment. Dhe këtu kemi Wilson, është mm -hmm. shumë shpejt për të thënë do bëj një yll i madh të por mos harrojmë që janë vetëm 18 vjeç, pra po delin play futbollistësh në Angli kemi prodhim mm -hmm. futbollistësh, ë Anglia ka ndryshuar me përshtin të skuadrave tradicionale, do të quaja Norwich apo mm -hmm. Hull kanë të vështirë të bëjnë ndryshimin, E kanë të vështirë të bëjnë ndryshime skuadrat e tjera kanë ndryshuar dhe mënyra e lojës së futbollit duke futur shumë elementë teknik. Teknik të të, të Evropës latine. latine. Uh -huh. Pra kanë bërë një mix midis potencës dhe fuqisë angleze, angleze ritmit të lartë, lart. por edhe teknikës mm -hmm. latine. Okej, okay. Uh, ndërkohë, të tërheq me fakti që Luis Enrique është fare afër Barcelonës, e cila realisht ka nevojë për një trajner madje një trajner shumë të mirë sepse jo të gjithë mund të drejtojnë një ekip kaq të madh, vetë Tata Martino ishte <coughs> shembull i dështimit të faktit që një trajner me eksperiencë ka të pamundur të trajtojë të trajtojë dhe të dirigjojë një klub kaq të madh. Por është interesante që Barcelona e do, pra dirigjentët e, e, klubit e duan tifozët nuk e pranojnë. Ka diçka që shkon. Ka diçka që nuk shkon, mesa duket nuk i mbush mendjen. Luis Enrique, ashtu si kurse nuk janë bëgjim mëndin Tata Martino në fillim, shojnë që rrali ka një tërënjër shumë ekspert, si që është Anxeloti, shojnë që Simeon është një tërënjër shumë ekspert për këmenatin spanyol, dhe nuk kanë besim të kë Luis Enrique, madhe batuta e tifozve, ishe nuk ka pse të vinë Barcelonë, vëzëm se është tifoz shumë i çmendur kundra realit. Mm. <laughs> pra, pavarësisht është tifoz i çmendur kundra realit. Pra, <laughs> nuk ka pse të vinë në skuadrën e Tomije të Barcelonës, po bën gati një revolucion do ta quajë. <laughs> Pasi 13 lojtar i kanë xhirë në shitje, mes të cilëve spikasin emrat e Fabregas dhe Alexis Sanchez. Ëh. Pastaj pjesa tjetër janë futbollistë pra të cilët kanë lojtur, kanë lojtur, pra kërkon të bëjë një revolucion në konfigurimin e skuadrës. Edhe sigurt është që do shiten ata. Patjetër, patjetër <laughs> që do shiten. Okej. Okay. Uh, Ndërkohë, uh, duke qenë se jemi te kampionati spanjoll, uh, Cristiano Ronaldo, duke ndoshta duke jetuar momentin e jetës deri në këtë çast, ë um, i thurë lojë Neymar. Kjo ishte një surprizë. Eh, Ëh, sur është e modës tashmë që i thurin lojë njëri tjetrit futbollistët, megjithatë Cristiano në një intervistë shumë të gjatë, një batut ishte që Neymar ka të gjitha mundësitë për të bërë futbollistin më mirë në botë. Në fakt kur ta thotë vetë që ai që është aktualisht më i miri në botë do të marrë në po në mm -hmm. një gjë e Por ajo që më bëri përshtypje ishte fakti tjetër që në Brazil, mm -hmm. pra mediat braziliane e quajnë të sigurt që Neymar nuk do të luajë ndeshjen e fundit kundër Atletikos, atletikos Madridit. Dhe sipas mediave braziliane, janë tifozët e Barcelonës, të cilët nuk duan që Barcelona të fitojë ndeshjen e fundit kundër Atletikos, atletikos Madridit. Sepse sepse e merr kampionati më i Realit pastaj. <laughs> Se vet vet nuk ka asnjë shans de... për ta marrë ose ka shansë... shansë ka, prej... ka i... shanse të vogla. Mm -hmm. Thjesht matematika Thjeshtë i mban. Thjesht në... matematika i mban. Ancelotti deklaruar nëse nuk fitojmë sot me Vajdoidin mm -hmm. Pra e përfundimisht titull nuk e marrim dot më, kështu që nuk besoj. Mm -hmm. Megjithëse do dyja luajnë për jetën e vdekjes dhe Vajdoidi mm -hmm. duhet patjetër pika, por nuk besoj që të pëti të bëj reale dy hapa falso rrallat zë. Dritan, folëm në filim të kësa jave për fitore në Juventusit, si shpalli në kampion, folëm normalisht si të gjithë me superlativa për këtë ekip, por të rheqë vëmëndin një deklarat e kontes, i cili nuk duket 100% sigur të do të firmosi sërish me Juventusin. është kjo një shakaj, apo është thjesht një thjesht fakt që në basë tre fitoresh, mas tre titujsh mund të provojë një sfidë ka një ngërsh. Komente shumë shumë interesante. Juventus ka fituar 32 herë titullin kampion. Ndërkohë Champions League-ën ka marrë vetëm 2 herë, një edim si e ka marrë me Liverpoolin, mm -hmm. pasi u vran 35. Po, në Heysel. Në Heysel dhe një herë me penallti me Pra, diçka nuk shkon në Juventusin në Europë. Kur skuadrat e tjera Milani apo Reali apo Reali apo Bayerni, E kam marrë shumë mirë tepër. Juventus ka fituar tre titull radhë. Çfarë motivimi mund të ketë më konde për të fituar kampionatin italian? Sërse ka një motivim pikërisht për të arsye un mendoj që Conte ka filluar të më... oh, të japi Juventusit para për të bler ato që kërkon Conte, pra të bërë ekipin më të kon katër futbollistë. Mos harrojmë skifo që bëri me Benfikën një vend ishte pa tolerueshëm. Pavarësisht se Conte thotë se ne dolëm në gjysmëfinale një kompeticioni i rëndësishëm, por dhe të pësosh gol minutën e parë dhe minutën e fundit, kjo që është mbrojtja e kontarës mm -hmm. e Italisë. Duhet të ka që diçka që nuk shkon. Prandaj unë mendoj që ofertat për kontën janë uh, pa të pafundme. Janë të çmendur. Manchesteri i ofroi përpara se të vendosë për Van Galin, i ofron uh, posën e atë që ka pasur Ferguson. Nuk është çudi që, që nesër kërkoi Barcelona. Pra, mm -hmm. sfidat i ka të hapura, ofertat i ka të hapura. Nërsa tek Juventus si, i duket sikur diçka mm -hmm. o nuk ja plotsoi dëshirën për të bler futbollist, për të bërë një skuadër kompetitive, ose edhe mund të largohet. Dhe tre emrat që qarkullojnë ishin Montella, që ka shumë vështirë për të lëvizur, Mancini, i cili nuk mund të vijë sepse është një nga njerëzit më të urryer të tifozërisë, të Juventus, sepse i ka marrë titullin kampion. Ëh. Uh mm -huh. Ndërkohë që më probabël është të Vis Paleti, por që ka një handicap që nuk është i shkollës së Juventus, Juventusit, e ata janë shumë fanatik, mm uh -hmm. -huh. e duan të shkollës së tyre. Gjithmonë të shkollës së tyre dhe kanë pas rezultate me shkollën. Edhe i ka dhënë rezultat. Ëh. Mm edhe një informacion që më bën që doja ta diskutonin bashk, është ne e kemi nënvizuar që Zinedine Zidane, emri i shumë i futbollit botror, një nga emrat më spikatur në historinë e futbollit botror, ëm është asistent, është n, ë, asistent i Carlo Ancelotit tek ë, tek Real i Madridit. Bordoja i jep i kërkon Zidane-it që të drejtoj ë, këtë ekip. Mendon që do ta pranoj apo do të vazhdoj të rinë në universitet me <laughs> Ancelotin? Unë <laughs> nuk e di, është dashuria e vjetër e Zidane-it Bordoja, pasi ty është formuar si futbollist përpara se të vinte tek Juventusi. Më kujtohet një shprehje kur Beckenbauer ishte trajneri i Bayernit të Munichut dhe Agentala ishte zëvendësi i tij. I duke dhënë hi në hijen e Beckenbauerit pas 3 vjetësh Beckenbauer ka ardhur moment në momentin që ti do në treg, mm -hmm. se boll ndete si zëvendës. Dhe Zidane ka deklaruar dhe ka shprehur hapur, dua të drejtoj një skuadër futbolli. Bordoi është, një është pambit, i skuadër pa ambic, ja? nuk e bes, nuk un për veten nuk do ta pranoj gjë të tillë. Vet fakti që Bordoi është i skuadër pa nuk është në Champions, uh -huh. nuk është në Europa League. Pra, të pra nëse do ishte një Monaco apo do të ishte një Paris Saint-Germain apo diçka tjetër. Uh -huh. uh -huh. Por tek Bordeaux Mbase është edhe ajo që tham Franco, dashuria e vjetër e Bordos. Uh -huh. pra aty ku është rrit dhe rritur si futbollist. Dhe tani unë falenderoj. Shkëputemi dhe rikthehemi pas pak.